Ford nga Boston Dynamics. Kyçe në robot të përishkathët mund të ecë në terenet e vështira të ngjitë shkallët dhe madje të hapë edhe dyert. Roboti Spot mund të përdoret për misione kërkimi dhe shpëtimi, për të përshkruar zonat e fatkesive ose për të eksploruar vendet e largëta. Xenobots nga projekti Xenobots. Këta nuk janë robot tipik. Xenobotët janë robot të gjallë, makineri mikroskopike të bëra nga qeliza të bretkosës. Ato janë ende në zhvillim, por aplikimi tyre në mjekësi dhe shkencën mjedisore është shumë i dobishëm. Atlas nga Boston Dynamics. Ky robot humanoid është një mrekulli e lëvizjes dhe ekuilibrit. Atlas mund të kryej lëvizje dinamike, rrokullisje dhe madje ai mund t'ju asistojë në procese të ndryshme pune. Qëllimi dhe funksionet e Atlas përfshin kërkimin dhe shpëtimin në mjedise të rrezikshme ose ndihmën e njerëzve në detyra të vështira fizike. Kirurg robotik. Robotët kirurgjik si sistemi kirurgjik Da Vinci ju japin mundësi kirurgëve të kryejnë ndërhyrje të imta invazive me saktësi të lartë. Ky robot shkurton shumë kohën e rikuperimit të pacientit dhe rezultatet janë të jashtëzakonshme. Asimo nga Honda. Robot humanoid, megjithse për një kohë të gjatë nuk është në zhvillim si projekt, ai mbetet një pioner në lëvizjen dykëmbëshe dhe ndërveprimin njëri-robot. Asimo mund të ecë, të vrapojë të gjithë shkallët dhe madje të njohë dhe të përgjigjet emocioneve njerëzore. Valkyrie nga NASA, projektuar për eksplorimin e hapësirës. Valkyrie është një robot humanoid që mund të operojë në mjedisa të vështira. Aftësia e tij për të përdorur mjete dhe për të manovruar në gravitet zero e bën atë një kandidat të mundshëm për misionet e ardhshme hapësinore. Roboti Ameka është i njohur për tiparet tepër realiste të ngjashme me njeriun. Shprehjet e fytyrës së tij janë shumë të detajuara dhe mund të jenë shumë ekspresive, duke përcjell emocione si habia, lumturia apo edhe trishtimi. Lëvizjet e tij janë gjithashtu jashtëzakonisht dinamike dhe mund të lëvizë kokën, krahët apo bustin në mënyra që i ngjajnë shumë njerëzit. Aftësia e Ameka për të bashkëvepruar natyrshëm me njerëzit mund ta bëjë atë një mjet të vlefshëm për shërbimin ndaj klientit në dyqane, aeroporte ose hapësira të tjera publike. Pepper nga SoftBank Robotics. Ky robot i sjellshëm është krijuar për ndërveprim social dhe shërbim ndaj klientit. Pepper mund të njohë emocionet njerëzore, të përfshihet në bisedë dhe madje të argëtojë.
Imagjinoni Pepper duke përshëndetur klientët në një dyqan ose duke ndihmuar pacientët në një mjedis spitalor. ZF Profleet, ky kamion vetë drejtues është një panoramë së ardhmes së transportit. ZF Profleet mund të përshkrojë autostrada në mënyrë autonome, duke revolucionarizuar potencialisht industrinë e kamionëve dhe duke përmirësuar sigurinë rrugore. Nga SoftBank Robotics, ky robot humanoid i programueshëm është një platformë tepër praktike për edukim dhe kërkim. Neo mund të përdoret për të mësuar konceptet e programimit, robotikës dhe inteligjencës artificiale në një mënyrë argëtuese dhe interaktive.